I really didn't expect much trouble that day because this was announced much before. Kosovo had said that they will declare independence on that particular day. The government, then led by Vojislav Koštunica, called for a rally, protest rally in front of the Saint Sava temple in Belgrade. This was all pretty expected. I expected some speeches, a lot of pathetic, patriotic chest banging, but it was a done deal. As I said, I really didn't think for a moment that it may turn violent, and it did turn violent. Now, when I saw the mob going after the mosque, going after the embassies, not just the US embassy, several other embassies were targeted and damaged. That was a bit of a shock to me, and even more of a shock was the fact that the police did not seem to care about what these people were doing. And they're producing a tremendous damage for Serbia, because even today, one of the reasons Serbia still has a relatively cold relationship with Washington is that the embassy was demolished, part of it partly burned, and the authorities have not really tried to seriously investigate who organized the attacks and who told the police not to intervene. Kam qenë atëherë korrespondent e Radios Evropa e Lirë, Zijadin Gashi për ndryshe. Në atë ditë unë kisha rolin që të raportoj për Radion Evropa e Lirë në lidhje me përgatitjet fillimisht për aktin e shpalljes së pavarësisë, dhe dikun 10 minuta para se edicioni lajmeve në orën 16 të fillonte, ishte ajo deklarata, shpallja e deklaratës së pavarësisë vetëm 10 minuta më herët, kur ne në redaksi duheshim që të ngrisnim një dolli të shkurt, disa sekonda, dhe të vazhdonim me punën tonë, sepse puna e gazetarit përveç emocionit të brendshëm, megjithatë ai emocion nuk do të reflektoj te opinioni, sidomos kur punon në një media ndërkombëtare, kur ti duhet të jesh në nivel të detyrës, dhe pavarësisht që e ke prit këtë ditë, domethënë me vjet, atë ditë duhet të jesh një profesionist, të raportosh pa ndjenja, pa emocion, dhe të tregosh qartë atë që po ndodh dhe që ka ndodhur atë ditë në 10 shkurt. Gjithçka ka qenë fest. Gjithçka ka qenë fest. Kemi parë prej moshave më të vogla deri te më të vjetra, domethënë moshuara, duke festuar, duke kënduar, rrugët kanë qenë plot. Edhe po them, për një gazetar është disi pak e mundimshme të raportojnë këtë dhe të përmbohen nga emocioni. Sepse të gjithë festonin. Dhe tash po e tregoj, domethënë, edhe një moment timin personal, kur i përfundoj gjitha punët, shkoj në shtëpi, dhe vetëm atëherë edhe unë filloj me ndi festën, domethënë me familjen time, vetëm atëherë, sepse deri sa i kam përfunduar gjitha punët, kam qenë gazetar. Pastaj filloj me qenë pjesë e festës edhe. Oh, I'm sure that a lot of people came out of genuine sense of frustration, and their feelings were hurt. Some of them, at least, but some of them came to cause trouble. Some of them came to attack those who they believed were responsible, and that means international community. I have no idea what was in the head of the idiots who set fire to the mosque, because it was not a Muslim thing. The whole Kosovo story is not a story about Islam at all. It has nothing to do with Islam. Koštunica, at that time, I remember this clearly, and that was a shock, said these were young people who were defending international law by what they did, and this is completely unacceptable. But the most worrying thing was that there was a feeling, and of course I have no evidence, that the authorities, or at least part of the authorities, were behind the whole thing. Situata ishte, si themi,
mes paralajmërimeve për eskalim të mundshëm në viset e banuara me popullat jo shqiptare, cilës ne i kushton më rëndësi shumë të madhe, dhe përpjekjeve të vazhdueshme të faktorit ndërkombëtar, sidomos të KFOR-it dhe përfaqësive të huaja, që gjithçka të koordinojnë me spektrin politik, që asnjë vendim të mos dilte jashtë skenarit që ishte para pa. Gjërat u qartësuan me deklaratën e presidentit Bush në Tiranë, enough is enough, mjaft është mjaft, kur ai tha se domethënë Kosova ka rrugën e vet drejt pavarësisë dhe se tani nevojitej vetëm koordinimi i hapave. Por ajo që ne si gazetar dëshirojmë që ta vërenim atë ditë është se a do të menaxhohej nga aspekti i sigurisë një shpallje, një deklarim i pavarësisë më 17 shkurt, pa një eskalim të mundshëm dhe pa një kundër reagim, sidomos në pjesën veriore të Kosovës. Atje ishte përqendrimi i ynë, domethënë kryesor, se si do ta shënoj Kosova atë ditë. Dhe gjithë jemi dëshmitar që megjithatë një koordinim i faktorit vendor dhe atij ndërkombëtar solli që ketë një shpallje paqësore të pavarësisë. Zakonisht kanë qenë deklarata inkurajuese, deklarata se Kosova nuk po shpall pavarësi kundër askujt, Kosova po shpall një pavarësi të koordinuar me faktorin ndërkombëtar, duke ruajtur një shoqëri shumë etnike, një shtet sovran demokratik, por me një shoqëri shumë etnike, me një përkujdesje të veçantë ndaj pakicës. The consequences are that we have, as I said, colder relationship with the United States than we would have if this had never happened. Not a single US president has visited Serbia since this happened. The best we could get a very short visit from the vice president. No Serbian Prime Minister President was received by an acting US president in the White House. They get received by lower officials. And why is this important? Important is that this is important because we do need the best possible relationship with America if we want to get into the EU, if we want to maintain the stability in the region. Reagimet e para të cilat ne si gazetari kemi mbledhur kanë qenë rreth asaj se si do të reflektoj me njohje. Do të thonë e ke shpall pavarësinë, kush do ta njeh. Edhe kur kemi parë se kanë ardhur njohjet prej atyre vendeve të cilat edhe e kanë sjellë Kosovën prag pavarësisë, ajo ka qenë ndoshta si shqiptar një lehtësim, po si gazetar kanë qenë, po them, pjesë e punës tonë për raportim. Tash, kishim edhe zhvillime, po them, vazhdimisht në Beograd dhe në Moskë, që provonin ta sfidonin pavarësinë e Kosovës, por besoj se njohja e Kosovës prej vendeve atëherë të Kuintit, Shqipërisë dhe disa vende tjera anëtare të BE-s, i kanë neutralizuar të gjitha nisma tjera që kanë mund të stoponin njohjen e shpejtë Kosovës, sidomos prej botës perëndimore. At this moment, Kosovo has a very unstable, very weak government. The fresh indictments from the newly established special court for KLA would definitely not help this government become more stable. And it will be a while until you have, having the present political situation, a stable and strong government in Pristina. Here in Serbia, the government is perhaps too stable, but you have to have a sort of a balance in order to make a good, lasting agreement. And right now, I don't think that all the elements the cooking ingredients are there to make that soup. Që nesër të jetë një popull evropian. Ne jemi pagzuar, kushtimisht thënë atëherë si evropianët e rinj, dhe ne duhet të sillemi si popull evropian. E ardhmja e Kosovës në Evropë nuk është as ka Azia, as ka Afrika, është Evropa dhe orientimi vetëm i Kosovës është ky. Moment që ne e kuptojmë që Kosova është pjesë e Evropës dhe e agjendës evropiane, ne shkojmë përpara. Sa i përket zhgënjimit, jemi zhgënjur me, po them, me qeverisjen, jo vetëm këtë qeverisje që të mos jemi të njëanshëm,
me 10 vjetë të qeverisjes të papërgjegjshme, por jo me shtetin. Ne duhet gjithë kontribojnë të ndihmojmë shtetin, të jemi njerëz që paguajmë tatime, të kontribojmë sepse shteti është i ynë dhe shteti i mbetet gjithëve edhe gjeneratave, fëmijëve tonë, nipërve tonë, gjatë jetës.